Skënderbeu fiton takimin e parë të turit të dytë në ligën, Gjergj Kastrioti, ndeshje kjo e fituar në transfert me ekipin Drita të Kosovës. Seti pari ndeshjes ka pasur një far rivaliteti në pikët e para, por më pas fal kombinacioneve të shumta e në veçantim me lojën e sakt në pozicione 2 dhe 4, Skënderbeu ja ka dalë të mbyllë këtë set me rezultatin 19-25. Krejt ndryshe nga seti par, seti dytë ka pasur rivalitet deri në fund. Fal qetësisë, por dhe kualiteteve që skuadra korçare ka, Skënderbeu ka fituar edhe këtë set 23-25. Edhe në kushtet kur kosovarit kishin humbur dy setet e para, kanë kërkuar jo vetëm të mos dorëzohen në setin e tretë, por me atë çfarë kanë treguar, kanë dashur t'i japin tjetër drejtim krejt lojës. Nëse nuk ja kanë dalë, kjo ka ardhur edhe për atë se Skënderbeu ka rezultuar më i sakt në lojën sulmuese. Diçka më shumë në shërbim, seti ka dashur pik për të përcaktuar fituesin, skuadre cila ka qënë Skënderbeu që fitoj 24-26 dhe krejt ndeshjen me rezultatin 0-3. Pas kësaj fitore, i Skënderbeu luan edhe njërë tjetër jashtë të pije. Të dielën që vjen, ekipi trajnerit Koja luan në Ferizaj me Fervolej, skuadrë kjo që edhe për të parin e stolit korçar nuk ka nivelin e Dritës.